Aplikimi për legalizimin e ndërtimeve në zonat informale duket se do të vazhdojë edhe për një kohë të shkurtër. Sipas zyrtarëve të DEGO-s së Agjencisë së Aluizmit për Qarkun e Shkodrës, edhe pse janë kryer rreth 30.000 aplikime, ka disa arsye që detyrojnë vazhdimin e këtij procesi. Rreth 30.000 deklarim, aplikime për legalizim. Sqarojmë se me VGM-n e ri, domthonjë që është hap qytetarët kanë mundësi me paraqitur një kërkesë, e cila para se të përfshihet shërtohet. Për çdo qytetar është hapën mundësia për më apliku, sepse ka arsye ndryshme për cilat ata nuk kanë apliku gjatë fazave për cilat ka qenë hapur vetë deklarimi, kryesisht emigracion ose mos informim, nuk kam pas informacion për afatet e hapjes procesit vetë deklarimit. Edhe pse ka kanë i konsideru shumë, si më thonë se në 2014 në 2015 në është hapë dy herë për qesi aplikimet, për gjithësësi kena vërë që në më thonë ka pas munges informacionet për këtë pjesë. Sharri thotë se nuk ka më probleme lidhur me aplikimin që Aluizmi bën në zyrën e regjistrimit të pronave, në emër të qytetarëve, për të shkurtuar procedurat e marrjes së certifikatës së pronësisë. Aplikimi online për regjistrim bëhet nga ana e drejtorisë tonë, apo për cilat dokumentacionin, duke shkurtuar, si më thonë, punën e qytetarit, por nuk ka nevojë qytetarit paraqitet pranë zyrave të hipotekës, por aplikimi bëhet nga ana e drejtorisë tonë. Qytetarët që kërkojnë legalizimin e objekteve të ndërtuara në truallin që kanë në pronësitë të tyre nuk paguajnë tarifa për këtë proces. Janë tarifa që parashikohen me ligj, që është një tarifë shërbimit, por varet rast pas rasti. Normalisht një qytetar që e ka pronë vetë ka komplet falas, nuk ka asnjë detyrim. Sipas ligjit, legalizimi realizohet për ndërtimet e bëra deri në fund të qershorit të vitit 2014, të provuara këto me fotografimin që është bërë terrenit. Ndërkohë, nga viti 2005 deri në vitin 2013, në qarkun e Shkodrës janë dhënë 1200 leje legalizimi, ndërsa deri në janar të këtij viti 7200 leje, ku 3000 prej tyre i përkasin vetëm vitit 2016. Kohët e fundit është vendosur që të bëhet edhe legalizimi i shtetasve të pallateve, por për këtë pritet vendimi zyrtar i qeverisë.